Komisioni i Qendrori Zgjedhjeve ka regjistruar 35 denoncime për incidente dhe paregullsi gjatë procesit të votimeve për zgjedhjet lokale. Zgjedhjet e 14 majit për pushtetin vendor u shoqëruan me incidente në disa qarqe të vendit ku sulmeve nuk i shpëtuan as vetë kandidatët për kryebashkiak. Erjon Isaj, kryebashkiak i Ersekës dhe kandidati i Partisë Socialiste në këtë bashki për një mandat të dytë, u sulmua gjatë natës para nisjes së votimeve. Si autor të ngjarjes, policia ka arrestuar simpatizantin e koalicionit Berisha Meta, Esmeraldo Kacolli, dhe ka proceduar në gjendje të lirë Xhemal Kalon, duke i akuzuar se ndaluan makinën e Erjonit Sajit, teksa i kthehej në banesë dhe e goditën me grusht në fytyrë. Policia e Beratit ka nisur procedim për kandidatin e koalicionit Berisha Meta për bashkinë e Kuçovës, Lefter Maliqi dhe shoqëruesin e tij me akuzën se kanë kanosur dhe fyer 4 persona, punonjës të një firme ndërtimi në një lokal të qytetit. Pas nisjes së votimeve, Qendra e votimit numër 2390, fraksion 01 në Bradashesh, njoftoi policinë se kandidati i koalicionit Berisha Meta për bashkinë e Elbasanit, Luciano Boçi, ka ushtruar presion ndaj zgjedhësve në mjedisat e brendshme. Ndërkaq në Tiranë, kryetari grup seksionit numër 6 të rithemelimit ka tentuar të bllokojë votimin në shkollën Adzef Pëllumbi, pak para mesditës. Tensione janë regjistruar edhe në qendrën e votimit në Zvezd, ku përfaqësuesi i koalicionit Bashk Fitoj me Edmond Spall ka tërhequr prej krau një votues. Incidenti ndodhi brenda qendrës së votimit në Zvezd të Maliqit dhe është denoncuar nga kandidati socialist Gëzim Topçiu. Spau ka pretenduar se nuk po lejohej të takonte komisionerët. Votimi në Elbasan u shoqërua me incidente tek shkolla Daskal Todri, ku komisioni ka kërkuar ndihmën e policisë pasi brenda qendrës së votimit ka hyrë flamur noka. Antarët e komisionit denoncuan se noka ka ushtruar presion ndaj tyre. Ndërkaq në 3 qendrat e votimit, 2369, 2347 dhe 2370 fraksion 1, kandidati Luciano Boçi është futur në ambientet e brendshme i shoqëruar nga grup personash të paautorizuar. Partia Socialiste akuzoi se ai ka intimiduar operatorët e pajisjeve të votimit elektronik, komisionerët, por edhe zgjedhësit. Një tjetër incident u shënua në Durrës, ku kreu i rithemelimit së bashku me dy persona të tjerë kanë dhunuar fizikisht kandidatin e Partisë Socialiste për Këshillin Bashkiak. Policia ka ndërhyrë pas denoncimit të disa komisionerëve për disa persona të paautorizuar që pengonin zhvillimin normal të procesit të votimit. Pas ndërhyrjes së forcave të rendit, votimi rifilloi ndërkohë që në spital, në korridorin e qendrës së votimit 1430, fraksion 2, kandidati Këshillit Bashkiak të Partisë Socialiste, Kuran Markola, është dhunuar fizikisht nga 3 persona. Policia është vënë në kërkim të 3 personave, Dritan Burgia, Pjetër Pjetri dhe Ndrec Pjetri, të denoncuar si autor të këtij sulmi. Në Kavaj, deputeti Ervin Saliani ka shkaktuar një incident në qendrën e votimit numër 2174, ku ka hyrë i shoqëruar nga persona të tjerë, të cilët mbanin kapele për të mos u identifikuar dhe ka sharë dhe ofenduar një komisioner të Partisë Socialiste. Në Saran, komisariati i policisë ka marrë njoftim nga vëzhguesi në qendrën e votimit numër 4731 Zar, se dy shtetas kishin fotografuar fletët e votimit dhe më pas kishin dalë jashtë. Pas nisjes së hetimit, dy bashkëpunëtorë dhe vëzhguesi janë paraqitur me vullnetin e tyre në prokurorinë e Sarandës, ku ka nisur procedimi ndaj tyre për veprën penale, shkelja e fshehtësisë së votës. Në Dibër, kandidati i Partisë Socialiste Raim Spahiu denoncoi rivalin e tij të koalicionit Bashk Fitojmë Ismail Luka se me eksponent të tjerë ka shkuar në qendrat e votimit dhe ka intimiduar zgjedhësit. Spahiu tha se bëi fjalë për qendrat e votimit në qytetin e Peshkopis te shkolla profesionale. Një tjetër incident ndodhi në Kruj, ku shtetasi me iniciale BT ka marrë dy flet votimi nga qendra e votimit dhe i ka dëmtuar e më pas i ka hedhur në koshin e meturinave. 44 vjeçari banues në Tapiz është arrestuar në flagrancë për veprën penale dëmtimi me dashje i materialit zgjedhor. 2 orë para përfundimit zyrtar të votimit, deputeti Flamur Noka shkaktoi dy incidente në qendrat e votimit të fshatrave Kuqan dhe Shirgjan, duke u bërë shkak për pezullimin e procesit. Policia tha se rreth orës 17 është njoftuar se drejtuesi politik i koalicionit Bashk Fitojmë, deputeti Flamur Noka, ishte futur në qendrën e votimit të fshatit Kuqan dhe ka ofenduar komisionerët, ndërsa në qendrën e votimit në Shirgjan ka tentuar të shtyjë kutit dhe është larguar. Policia tha se komisionerët nuk kërkuan ndërhyrjen e policisë. Megjithatë, për situatën është njoftuar më njëherë prokurori dhe kanë nisur veprimet hetimore. Komisioni i qendrës së votimit ka mbajtur një proces verbal ku theksohet se Noka ka hyrë në dhomën e votimit duke shkaktuar debate me tone të larta e duke intimiduar anëtarët e komisionit dhe duke shtyrë edhe kryetarin. Kandidati i Partisë Socialiste në Elbasan, Gledian Latja, ka depozituar kallëzim penal ndaj Flamur Nokës për dy incidentet.
Në Roskovec, policia blokoi automjetin luksos të markës Porsche, që i përket kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë në Roskovec, Erdit Hazizaj, me vlerë rreth 200.000 euro. Ndërhyrja e forcave të rendit ndodhi pasi kandidati Bashk Fitojmë, Erdit Hazizaj, goditi me grushta dy qytetarët, Andrea Atia dhe Taulant Ciapi në qendrën e votimit numër 3061. Në Kamës, prania e Myftar Lumneshi dhe Klevis Balliut u bë shkak për bllokimin e derës së qendrës së votimit në shkollën Ibrahim Rugova. Myftar Lumneshi është në listën e të kallëzuarve në SPAK për implikim në vrasjen e 4 vëllezërve Aklaj, Shkëlqim, Alil Fatmir dhe Ylli Aklaj, ku si organizator është kallëzuar Sali Berisha. Një orë para orarit zyrtar të mbylljes së votimeve, ish-kryetari i komunës së Shëngjinit në Lezhë, Salvador Kaçaj, ka denoncuar në polici se ka qenë duke lëvizur me mjetin e tij së bashku me djalin dhe shoferin në aksin rrugor Lezhë-Milot, kur dy automjete i kanë dalë para duke i bllokuar rrugën. Prej tyre kanë zbritur dy persona të manjohur prej tij, ku njëri është afruar me vrap në drejtim të mjetit të Kaçajt, ndërkohë që në dorë mbante një pistolet. Shoferi i mjetit ku udhëtonte përfaqësuesi i opozitës ka manovruar duke e kthyer mjetin në drejtim të Lezhës, ku kanë shkuar me njërin polici dhe kanë bërë kallëzim.